Duket se pas ndeshjes Zvicër-Serbie, gjithë vëmendja e mediave serbe është drejt Shqipërisë. Pas të gjitha lajmeve për ndeshjen, pas lajmeve për Granit Xhakën, pas atyre për Zana Avdiun, radhën e ka Don John. Telegraf ka publikuar një video të reperit shqiptar në një nga performancat e tij në një klub nate. Koncertin në fjalë pretendohet të jetë organizuar pas datës së ndeshjes dhe Don John shfaqet në skenë duke sharr serbët, teksa publiku e shoqëron. Skandal pas ndeshjes Serbi-Zvicër, reperi shqiptar shau nënat e serbëve në mënyrën më brutale gjatë performancës, shkruhet në një nga titujt.